do të qëndrojmë tek ajo se çfarë ndodh brenda sallës së kuvendit me zotin Afrim Kresniqi, drejtori i Institutit për Studime Politike, ndajm sot në ditar një bisedë. Mirë se vini zoti Kresniqi. Faleminderit. Kënaqësi që jeni me ne. Për javësh kemi parë këtë situatë tensionuar për cilën unë edhe po flisja dhe është kërkuar për jashtimin dhe i të tjerë deputetëve, si pasojë e protestës së opozitës për mos pjesëmarrjen e kryeministrit në seancë. Opozita kërkon që të flitet për çështjen me Goni Gal. Vazhdimisht dhe nuk do të diskutojë asnjë çështje tjetër pa u ballafaquar me kryeministrin për këtë çështje. Së pari, çfarë shihesh lën këto seanca parlamentare të zhvilluara në këtë mënyrë? Ne kemi të bëjmë një lojë të dukshme politike, për shkak se Partia Socialiste ka interes të tërheqë mendjen nga komisioni i morë i kërkuar dhe nga zhvillimet e ditës në Shqipëri. Dhe në mënyrë çuditshme ka interes edhe që opozita të vazhdojë protesta jashtë parlamenti, deri diku po mundohet të radikalizojë qendrimin ndaj opozitës në mënyrë që opozita të vazhdojë protestat. Sa më shumë që opozita vazhdon protestat jashtë parlamentit dhe radikalizohet, kjo shkon në favorin politik të mazhërancës, sepse bëhet problem opozita, jo mazhëranca, edhe për ata që monitorojnë parlamentin, sidomos faktorët ndërkombëtar, por edhe për ata që në Shqipëri debatet politike i shohin si mundësi për një konflikt rri politik. Së dyti, dëmtohet ndjeshëm institucioni i parlamentit. Në praktikisht duhet ishte institucion i cili të reflekton dhe nga gabimet e kaluara dhe praktikisht muajt e fundit ka kaluar një institucion i cili është bërë në disa aspekte dhe qesharak, mënyrën si funksionon, në vendimarrjen që i bën dhe solemniteti që përcjell për vendime që janë qesharake dhe janë kundërshtim edhe me frymën e ligjit. Nëse unë ju marr vetëm të fundit që ju thatë, nëse ju shikoni deputetët të cilët kanë formosur, duke mirë kuptuar që ata janë detyruar për formosur, edhe i pari listës është deputet i cili duhet ishe objekt i hetimit parlamentit, sepse nga media është raportuar që ka votuar për një kolege deputete cila nuk ishe e pranishme në sans. Dhe në vend që parlamentit krijoi standarde tila, bënd skena që sharaka që i detyruar njëherë gratë deputete për të nërmar nisma dhe së fundi me sa pashëm burrat e firit për të marrë nisma ndaj kolegëve tyre parlamentar. Është një skenë krejtësisht jo serioze, është parlamenti që nuk përfaqëson, është sjellja parlamentare që nuk përfaqëson, është sjellja politike në parlament që nuk përfaqëson, dhe është një parlament që nuk lidhet me realitetin Shqipëri, me nevoja që ka njerëzit dhe me nevoja që ka vendi. Shqipëria është në bisedim me Bashkimin Evropian dhe krye temë e çdo debati parlamentar duhet ishin reformat dhe procesi që kërkohen në raport me Bashkimin Evropian. Po shikoni, nuk ka asnjë akt të tillë në parlament, asnjë debat për këtë gjë, por gjitha nga këto skenat dhe mizaskena që krijojnë. Po çfarë debati do të ketë kur 20 deputetë opozitës mungojnë? Nuk është çështje mungimit. Ndoshta edhe ata më aktivët. Nuk është çështje mungimit. Të flasim realisht, një numër i deputetëve të opozitës kanë shkelur gjitha limitet e punës parlamentare. Por ajo që ka bërë problematike parlamentin është mungesa totale respektit për institucionin e parlamentit. Kushtetuta ka parashikuar që parlamenti kontrollon ekzekutivin. Ne po shohim që në asnjë element parlamenti nuk e kontrollon ekzekutivin. Ditët e fundit ka një raport i cili po qarkullon në kancelaritë ndërkombëtare, në qeveritë përkatëse, dhe që lidhet me Shqipërinë dhe pika më kritike këtij raporti është pikërisht kjo, që i kërkojnë parlamentit Shqipërisë të ushtrojë detyrën dhe funksionin kushtetues për kontrollin e pushtetit ekzekutiv, sepse aktualisht ne shohim që pushteti ekzekutiv po kontrollon parlamentin. Kjo është mendoj është thelbi i gjithë krizës që ne po shohim sot në jetën parlamentare. Nuk ka vend demokratik në botë ku kryeministri thotë që unë nuk shkoj në parlament, s'dua të shkoj në parlament dhe refuzoj pjesëmarrjen në parlament. Ose do shkoj pas dy javësh. Është koncept thjesht, nuk ka sens, nuk gjen ndonjë asnjë lloj praktike ndërkombëtare, asnjë lloj literature, asnjë lloj shembulli dhe asnjë lloj mentaliteti që lidhet me demokracinë. Bëhet fjalë vetëm në republikat, po themi që jo vetëm hibride, po te një fazë ku Shqipëria duhet ta kishte lënë pas 30 vjet kaluara. Kuventi është sot institucioni më i lartë nga burojnë të gjitha pushtetet, ju përmendët pak më parë. A është realisht kuventi sot në këtë lartësi? Problemi i madh i kuventit është që spari nuk ka personalitete publike që kanë dinjitetin, kanë aftësinë, kanë mençurinë dhe kanë maturinë për të marrë vendimin dhe për të rritur institucionin. Shumica figurat promovuar janë figurat promovuar për shkak njohjes personale me liderin politik apo besnikërisë ndaj liderin politik. Ju kur i shikoni deklarata që ata japin publik ose fjalime që bëjnë në parlament, ju nuk ju ngjelet asgjë praktikisht, edhe si media nuk kuptoni asgjë nga thelbi i deklaratës tyre, sepse nuk dallojnë nga ai qytetari i pa informuar i rrugës i cili sillet si një militant ndaj partive politike. Retorika e tyre është krejtësisht dërikruse, është fyse. Po pse e marrin vetë ata përsipër? Dhe kjo ndodh për shkak sistemit se si ata janë zgjedhur deputet. Rregulli është kur deputetët sillen moderator, liberal dhe kritikojnë partinë për qëndrimin që mban
dhe ka një lloj digniteti, ata përjashtohen nga listat. E dini ju që deputetëve aktual ju dërgohet një mesazh në telefon ku ju thuhet që për çdo seancë që ju duhet votoni këtë lloj ligji dhe ja sarojnë edhe me figurë, edhe me fotografi se ku duhet ta vendosin votën. Këtë për t'ja bësh fëmis tënd, fëmis po themi në shtëpi, njeriu t'ja bëj për 2 ditë rallazet e fëmia konsiderojnë fyre. Jo me t'ja bësh deputetëve që supozohet që përfaqësojnë elektorat edhe supozohet që janë institucionin mbrojtur nga kushtetuta. E qartë. Çfarë ndryshime duan bërë që kuvendi të rimarr rolin e tij? Ne kemi pas një praktikë të vitit 2002 kur kuvendi u ndod para një vendim gjyka kushtetuese dhe kryetari i kuvendit që ishte po i kësaj mazhërance, dha dorëheqje duke respektuar përgjegjësinë publike që pati në moment që gjykata kryetuese mori një vendim. Imagjinoni të zbatohen vendimet e fundit gjykata kryetuese ndaj parlamentit sa dorë që duhet kishin parlament e në rastin e komisionit hetimor. Nëse kuvendi refuzon për të krijuar një komision hetimor që është një mekanizëm kushtetues në mbrojtje të opozitës dhe balancës pushteteve dhe nëse gjykata merr vendim që parlamenti ka shkelur kushtetutën te pikë, duhet të ketë dorëheqje të menjëhershme të drejtuesve të kuvendit dhe gjithë atyre që kanë ndikuar në agjendën parlamentare. Vetëm ky duhet të ishte një mekanizëm drejt cilit mund shkojmë në rikthimin e parlamentarizmit në Shqipëri. Së dyti, do duhet përdoren çdo mekanizëm ligjor dhe kushtetues për të thjesuar zbatimin e rregullores dhe zbatimin e ligjit për komisionet hetimore që detyron kryeministin në çdo zyrtar të përballet me hetime parlamentare. Dhe së treti, vetë kryeministri dhe çdo zyrtar duhet të jetë interesuar për hetime, sepse në momentin që kryeministri refuzon hetimet, do thotë ka një problem dhe ka një frikë nga hetimi. Në momentin që kryen hetime dhe ai ka votat për të marrë çdo vendim, padën ka një alibi për të thënë që është i pafajshëm. Dua të marr tre momente me radhë, zoti Kresniqi. Së pari, deputetët e opozitës kërkuan shkarkimin e kryeparlamentares Nikolla, duke argumentuar se ka shkelur rregulloren, një kërkesë që u rrëzua me votat e majorancës. Si është në mendimin tuaj drejtimi i seancave nga zonja Nikolla? Së pari, nuk ishin gjithë deputetët e opozitës, por një pjesë e deputetëve të opozitës, sepse opozita nuk ka një organizëm plot, dhe kjo bën mesazhin një real. Dhe jo të fortë dhe jo të njëtrajtshëm në lidhje me problematikën. Së dyti, zonja Nikolla është ndodhur në vështirësi të madhe për shkak presionit të madh që i bën në drejtimin e kuvendit, por duke larguar këtë pjesë që është ndryshe nga legislatura e kaluar. Zoti Ruçi apo figura të tjera të cilat zoti Meta dhe të tjerë zonja Topalli që ka qenë që kanë pasur një autoritet dhe një pavarësi më të madhe veprimi. Në rastin konkret edhe zonja Nikolli nuk ka arritur dot që ta menazhoj presionin e madh dhe përvojën që duhet në drejtimin e kësaj legislature. Unë po ju marr mesazhin e fundit që ai e bën në parlament. E nisi me një reflektim dhe në fakt nëse ne lexojmë mesazhin, mesazhi është kritik kundërt. Do thotë ajo çfarë kishte kuptuar kryetaria e kuvendit ishte që duhet të jetë shumë ashpër me opozitën. Kur thelbi duhet ishte krejt tjetër dhe fjalimi i saj në parlament ditën që është zgjedhur ka qenë që do ishte avokate pakicës, avokate drejtave të deputetëve dhe avokate atyre që ndjehen pa profesor. Në fakt, nuk parin do të ushtrojë këtë gjë dhe si duket këllë presioni po dëmton edhe mënyrën si sillet parlamenti. Së dyti, nën kryetar e kuvendit ka edhe një nën kryetar tjetër që zëvendëson, e cila në mënyrë interesante, sa herë që ajo drejton seancën, është ajo burimi i konfliktit, ajo është burimi i denigrimit të rivalëve politik dhe është deri diku sa herë që ajo ndodhet praktikisht ka një incident parlamentar. Çfarë do thotë ndryshe nga legislaturat e kaluara? Burimi i konfliktit në rast vjen nga kryetarët e grupeve dhe nga kryesia e kuvendit, gjë që është absurde. Ne kemi parë një fenomen në seancat e fundit ku kryetaria e kuvendit me kërkesë të majorancës dhe ka mbyllur seancën për shkak të bllokimit foltorës, duke lënë kështu pa folur edhe deputetët që janë regjistruar dhe kanë patur gati fjalimet për projektligje që priteshit miratohen. Së pari, është kjo një shkelje të drejtave të njerëzit? Jo, mendoj që është në procedura parlamentare kur seanca pamundsohet duhet ndërprerë më njëherë. Skenat ku ne kemi parë kur bllokohet mikrofoni dhe ministrat caktuar, sidomos, marrin fjalën nga pas dhe flasin me pasion për ligje dhe për integrim, është qesharake, është fyse për shtetin, fyse për parlamentarizmin. Në moment që ka incident, bllokohet gjithçka. Po ai votimi për 2 minuta? Ti marrim gjërat me radhë. Në moment që ka incident, gjithçka do të bllokohet dhe skenat ku vazhdohet në mënyrë automatike duhet të ketë mekanizma politik që shkohet tek konsensusi mos ketë incidente. Pastaj praktika e votimit është në shkelje plot të rregullave parlamentare dhe në konflikte të vazhdueshme interesi. Dhe kjo është edhe në rastin e komisionit hetimor. Kërkohet hetimi një zyrtari, zyrtari dhe një televizion kombëtar dhe deklaron që do refuzoj këtë lloj votimi. Ai është konflikt interesi, ai nuk lejohet ta thotë këtë gjë. Pavarësisht se është njeriu që ka emëruar parlamentin. Kështu që parlamenti
Së pari duhet respektoj praktikat e brendshme, së dyti duhet mësoj nga praktikat e vendeve tjera dhe së treti duhet i shfrytëzoj Biron e Kuvendit, Konferencën e Kryetarëve dhe komisionet për zgjidhur konflikte, jo për të krijuar konflikte të reja, siç po bën praktikisht me atë që quhet sekretariat i famshëm për etikën. Ju e that pak më parë që nuk është normale që kryeministri të refuzoj të shkoj në parlament, sidomos në rastet kur interpelanca është kërkuar nga deputeta opozitës, apo jo? Sepse duat të dalë dhe në një pik tjetër. Jo, nuk është normale, shkelje e ligjit dhe frymës kushtetutës. Kryeministri është detyruar të shkoj në parlament sa herë që thirret nga parlamenti, sidomos kur bëhet fjalë në lidhje me të. Ka raste kur kryeministri për problematikat e qeverisë delegon një ministër të caktuar, sidomos kur bëjmë fjalë për fatkesi natyrore apo ngjarje të tjera me të cilat nuk kërkohet përgjegjësi personale, në rastin konkret nuk është akuzë e drejtuar ndaj qeverisë, është akuzë e drejtuar ndaj kryeministrit. Pyetjet drejtuara ndaj kryeministrit dhe është detyruar të shkojë në parlament. Çdo refuzim është praktikisht është ignorimi plot i sistemit kushtetues dhe i parimeve kushtetuese të Shqipërisë. Po normale të delegohet interpelanca e kërkuar me kryeministrin nga opozita, por që i delegohet një ministri të kabinetit qeveritar. E përsëris, ministri i kabinetit mund ta marrë fjalën në emër kryeministrit dhe delegojë në momentin që ka një problematikë që lidhet me qeverisë, me programin qeverisës, jo me personin. Në rastin konkret kërkesa ishte për personin dhe nuk ka një shembull të njëjtë në Europë, në asnjë vend demokratik që i delegohet dikujt tjetër. Ironia e madhe e fatit është që për ta provuar këtë gjë, për shkak se seanca nuk u bë, ministja e deleguar e botoi fjalimin e saj duke konsideruar ja kush është fjalimi që unë do mbaj edhe s'mbaj. Dhe nga lezimi i fjalimit u kuptua që s'ka si lidhje praktikisht me ngjarjen dhe as si lidhje me përgjigjen. Dhe praktikisht nuk doja të përgjigje për asnjë nga akuzat që u bën, sepse nuk është kompetente për këtë gjë, nuk është personi i hetuar dhe nuk është personi i akuzuar. Ka nevojë për një reform, zoti Kresnik, që kushtetuta në mënyrë që të rregullojë apo në mënyrën se si e ka hartuar ndarjen e pushteteve, sepse sot nuk kemi praktikisht asnjë kontroll të ekzekutivit nga parlamenti. Ne po marrim pasojat më negative të ndryshimit kushtetues të vitit 2008. Nëse ne nuk ndërhyjmë për të rikthyer normalitetin kushtetues në vend, dhe në mënyrë që deputetët që na përfaqësojnë paktën një pjesë e tyre të jenë përfaqësues qytetarëve, dhe të kenë autoritetin, prestigjin, forcën, kurajën dhe maturinë për të vepruar si përfaqësues qytetarëve, ne praktikisht nuk zgjidhim asgjë. Nuk e zgjidhen as rregulloret, as aktet, as sjellja personale e liderëve të cilët, domthonë, sillen me parlament sipas omorit tyre. Nëse ka individ që ka fyer jetën parlamentare dhe ka futur fyerjen dhe sharjen si normalitet parlamentar, janë dy kryeministrat të Shqipërisë, ai që ka qenë dhe ai që është sot. Dhe nëse ai që ka qenë në mënyrë automatike ka marrë dhe disa nga dënimet, ai që është sot duhet përballet me të njëjtin standard në parlament. Fakti që legjislatura aktuale nuk ka penalizuar asnjë deputet të qeverisë, pavarësisht akuzave, sjelljeve dhe po themi fjalorit denigrues që kanë ata kanë përdorur, do të thotë që parlamenti ndjek parim denigrues për palën tjetër. Nëse ju merrni edhe deklaratën e ato që quhet grave deputete, aty ne shënuam rreth 22 fyrje që ata përdonin. Domthonë në vend që të mbruanin etikës dhe bënin thirrje për etikën, ata 22 herë e fynin palën tjetër ose individet për shkak moshës, për shkak sjelljes, për shkak prejardhjes, për shkak karrierës dhe për shkak elementeve të tjerë. Çfarë do thotë njeriu që ka bërë është nuk është asnjëra nga ato gratë, por është një individ i cili ka të njëjtin mentalitet dhe mentalitetet e përsëri gjenden në kryesitë e grupeve parlamentare. Është qartë. Çfarë rrezikojmë zotë Kresnik nëse vazhdojmë përgjatë me parlamentin në këtë formë, sikurse e kemi parë në këtë muaj të fundit? Më lejon të jem në interesin qytetar. Unë personalisht nuk shoh se rrezikojmë me gjë të madhe dhe dëshiroj të ketë situata të tilla. Për arsyeën e thjeshtë, qytetarët duhet të shohin të lidhë skena për të kuptuar çfarë klase politike kanë. Dhe sa më shumë të zhgënjehen qytetarët, aq më mirë do jetë për Shqipërinë. Nëse këta do sillen si engjëj dhe do shkojnë me kostume kollara, do flamajnë fjalime të bukura, do votojnë gjithçka dhe do shkojnë në shtëpi, ne do kujtojmë që kjo është elita që ne duam. Ngjarjet e tilla na tregojnë që këta nuk janë ata që profesojnë qytetarët, këta nuk janë ata që në cilët janë të aftë marrin vendime për Shqipërinë dhe sa më parë të ketë ndryshime politike në këtë vend, që kjo elitë korruptuar politike, kjo elitë konsumuar politike, këta njerëz anonim të cilët bëjnë sikur ne përfaqësojnë dhe që kanë marrë një pend jetën politike, parlamentin, qeverinë, partitë politike dhe semin tonë përfaqësues, praktikisht ndryshimi i gjeneratës mund të ndodhë vetëm me largimin e një pjesë madhe të tyre. Kështu që incidentet e tilla na thjesht janë sirena alarmi për të na çuar aty. Në aspektin e seriozitetit të shtetit duhet ndajmë dy gjëra. Nëse protestohet në rrugë, nuk mund protestohet në parlament.
nëse protestohet në parlament, duhet këtë mekanizma që shmang protestën në rrugë. Dhe në këtë rast, nëse të ke parë është përgjegjësia e opozitës, të këtë dyta është përgjegjësia e maçoranca për gjetur zgjidhje. Dua t'ju pyes në fund, zotë Krasniqi, për ta lidhur të gjithë të situatë, 20 shkurti, një ditë jo pak e rëndësishme për historinë e vendit tonë. Ku jemi sot, nëse i referohemi asaj ngjarjes së 20 shkurtit viteve më parë, rënja e Bustit, ku kemi qenë dhe ku jemi ende sot? Ra Busti, po a ka rënë edhe mentaliteti? Në fakt, ky është thelbi, ne sot përkujtojmë ngjarjen e vitit 1991, nuk është nga të ngjarja që kujtohet si diçka e kaluar, është ditë ku kanë humbur jetë njerëzish. Pa. Ka pasur vrarë pafajshëm, ka pasur të dhënë që kanë rrezikuar jetën e tyre, Shqipëria mund shkonte në një luftë civile, ose në një luftë civile, por një përplasje të madhe civile dhe pezullim pluralizëm politik. Shoqata fundatare mbërim lodhi 1 milion firma kundër pluralizmit politik. Kështu që ishte një situatë emergjente që është zakonshme dhe brezi i atyre ka meritën që arriti të rrëzojë ato statuja që kanë simbolikën e tyre. Koha tregoi që për të ndryshuar mentalitetin do duhen shumë më tepër energji, vite dhe shumë më tepër reagime të shoqërisë shqiptare. Dhe ne sot mas 30 vjetësh ndodhemi në një vend pa statuja në bulevarde, por me statuja dhe monumente kulture në partitë politike. Ne praktikisht kemi ndërtuar bustet në partitë politike dhe prandaj kemi ca individë që nuk lëvizin pavarësisht çfarë ndodh në Shqipëri në këto 30 vjet. Dhe sot opozita sërish thotë që po lufton për parlamentarizmin. Opozita ka drejt ta përdor dhe ta kesh përdor, por nuk ka drejt mos përfaqësoj qytetarët. Dhe kritika që uni bëj opozitë që nuk ka arritur dot përfaqësoj qytetarët, por përfaqëson interesat e një rrethi të ngushtë njerëzish. Nëse ai do përfaqësonte qytetarët, edhe maçoranca do ishte më maturuar dhe më kontrolluar. Dakor. Zotë Krasniqi, faleminderit për kohën. Ishte kënaqësi si gjithjemi së bashku.